Vetëm deri të hënën ishte zëvendësministër i zhvillimit rajonal. Kjo pasi që kryeministri në detyrë Albin Kurti liroi nga detyra Barim Shabanin dhe zëvendësoi atë me Fridon Lalën. Në fakt, Kurti ka nisë me shkarkime që nga koha kur liroi Agim Veliu nga pozita e ministrit të brendshëm e më pas vazhdoi me zëvendëskryeministrin e parë Abdullah Hutin. Nga qeveria thonë se tashmë kur koalicioni mes Vendosjes dhe LDK-s është prishur, emri zëvendëskryeministrit nuk besohet të jetë nga radhët e LDK-s. Koalicioni mes Lëvizjes Vendosje dhe Lidhjes Demokratike, me të cilën është formuar qeveria, tashmë është i pavlefshëm që nga momenti i votimit për rrëzimin e qeverisë. Prandaj, kryeministri Kurti nuk ka asnjë detyrim që ta propozoj dikë nga radhët e LDK-s në vend të Zotit Hoti. Jo vetëm pozita zëvendësit të kryeministrit ka mbetur bësh, edhe ajo e ministrit të brendshëm po ushtrohet nga zëvendësministri i parë, Xhelal Sveçla. Kushdo që vije në këto pozita të zbrazura, vije si rezultat dhe me qëllim që të ketë një kabinet funksional plotësisht e i cili ka për qëllim luftimin e pandemisë COVID-19, pasi që në këtë kohë konsideroj që nuk ka prioritet tjetër më të madh se sa kjo. E Blerin Vela po thotë që vetëm në këtë mënyrë Kurti ka numrat brenda kabinetit qeveritar, por sipas tij Kurti duhet të kërkojë emrin e zëvendësimit nga LDK-ja. Mundësi për ta plotësuar këtë pozitë vakante momentalisht është nëse Lidhja Demokratike e Kosovës pranon që të bëjë nominimin e një personi të ri për pozitën e zëvendëskryeministit par të qeverisë së Republikës Kosovës, por kjo duket pak të jetë e mundshme që të bëhet në këto ditë në vijim. Pas dy shkarkimeve, LDK-ja nuk ka dërguar emër për zëvendësim të posteve që kanë mbetur të zvrasta.